Arqipesh videoqezës së Lezhës Otavio Vitali ka kërkuar kryebashkiakut Fran Froke që të kthejë në vëmendje një nga zonat më të varfra, Torovicën. I pranishëm në një ceremoni për 20 vjetorin e themelimit të kishës së këtij fshati, Vitali tha se zona është lënë në harresë të plot prej vitesh. Torovicë ka qenë gjithmonë zona, një zona më e braktisur. Dhe më shumë tani është më e braktisur. Dhe në qoftë se motrat janë këtu akoma sot, e si sepse nuk duan me siele shembulin e qeverisë, me praktisë popullit. Ne nuk praktisë popullit. Kryebashkiaku i Lezhës siguroi se do trajtohen me seriozitet problemet e komunitetit të Torovicës. Në përmjet një besimi tek feja, në përmjet një besimi edhe tek pushteti, dhe bëjmë mundur që gjithë gjembra atin ton, qëtësin ton, talmen ton, të përmjësojmë jetën ton. Janë rreth 5.000 banorë në Torovicë, shumica e të cilëve jetojnë në kushte ekstreme ekonomike.